Në 24 orët e fundit janë shënuar 33 raste të prekurve me COVID-19, më pak se ditën e djeshme. Ministria e Shëndetësisë deklaroi se ditën e sotme janë regjistruar 33 të infektuar. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 239 testime për të dyshuar si të prekur me COVID-19, nga të cilat janë konfirmuar 33 raste pozitive. Kryesisht raste të reja në procedim hetimi, si dhe kontaktet të rasteve të konfirmuara më herët. Gjatë javës që lëm pas, kemi patur një trend të shtuar të rasteve të konfirmuar pozitiv. Zirim të fashës së moshës së prekur, po me simptomatologji të shprehur, shtim të rasteve të shtruar në spital, por kemi pasur dhe humbje jete. Kjo situatë ka reflektuar faktin që kemi një ndërgjegjësim të ulët në respektimin e masave, por dhe prezencë të virusit me të njëjtën transmetueshmëri. Ndaj Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, i drejtohet qytetarëve të tregohen të kujdesshëm në ambientet e punës, aty ku ofrohen shërbime dhe në çdo ambient tjetër, për të respektuar masat e higjienës, distancën fizike, shmangni kontaktet dhe vendosni maskat kur nuk është e mundur të ruhet distanca. Ndërkohë, në 24 orët e fundit vijon situata epidemiologjike në mbar vendin. Vijon shtrime të reja në spitalin infektiv. Ndërkohë që aktualisht kemi 82 pacientë të shtruar, 10 prej tyre janë në terapi intensive, një rast është i intubuar. Gjatë 24 orëve të fundit, në laboratorin e virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik, janë kryer 239 testime për COVID-19 dhe prej cilve kanë rezultuar pozitiv vetëm 33 raste. Kryesisht janë rastet e reja në proces hetimi apo dhe kontaktet të rasteve të konfirmuara më parë. Shpëndarja geografike e rasteve të konfirmuar COVID-19 në 24 orët e fundit është përkatësisht 23 raste në Tiranë, 8 raste në Shkodër, 1 rast në Pogradec dhe 1 rast në Kamës. Lajmi i mirë është se në 24 orët e fundit kemi të shëruar 25 qytetarë dhe numri total i të shëruarve që nga fillimi i epidemisë është në nivelin e 1159 rasteve. Në vendin tonë, aktualisht janë aktiv 792 persona COVID-19, kryesisht Tiranë, Shkodër dhe Durrës. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale apelon për në vetë ndërgjegjësim ndaj qytetarëve që të jenë të kujdesshëm në zbatimin e masave të vendosura, të ruajmë distancën fizike jo më pak se 1.5 metra me njëri tjetrin, për të ruajtur higjienën personale dhe të lajmë vazhdimisht duart, bani maskat kur nuk respektohet distanca fizike. Bizneset të zbatojnë me korrektësi protokollet e sigurisë në punë, të disinfektojnë ambientet, të kryejnë aerosjen e rregullt, të përdorin maskat apo barierat mbrojtëse në çdo subjekt shërbimi për qytetarët, siç e përcaktojnë protokollet e autoriteteve shëndetësore. Shkelja e rregullave nga kushdo qoftë do të konsiderohet rrezik për jetën dhe shëndetin e të tjerëve. Shmangni çdo grumbullim masiv është shumë i rrezikshëm për përhapjen e infeksionit. Familjarët e pacientëve që janë të shtruar në spital, të shmangin vizitat, kurse të moshuarit, kur është e mundur të shmangin kontaktet me qendrat shëndetësore dhe të komunikojnë nëpërmjet telefonit me mjekun e familjes për barnat me rimbursim. Telefononi në linjën e gjelbër 0800 20 20 me mjekun tuaj të familjes për këshillim psikologjik apo informacion për COVID-19. Nëse keni shenja klinike apo dyshoni se jeni i prekur me COVID-19, qëndroni në shtëpi, qëndroni të izoluar dhe më pas telefononi numrin e urgjencës 127. Kapaciteti infektivit është 120 vende, po duke parë parasysh situatën e krijuar, me numrat e të infektuarve që vinë çdo ditë në rritje, ka bërë që Ministeri i Shëndetësisë të marrë në konsiderat vendimin për rihapjen e një tjetër spitali COVID, këtë herë jo në sanatorium, por tek urgjenca kirurgjikale, jashtë quajtur më parë si spitali COVID-3. Në dispozicion janë edhe dy struktura të tjera, mes tyre spitali karantinë autostradë me kapacitet 103, por që është i mundur për pacientët që dalin me infektiv negativ, pra që kanë fituar betejë me COVID-19, por do të trajtojmë më vonë për pasojat e tjera.